Ju keni studiuar në Kinë, keni studiuar disa vjet atje. Ja? Pati një problem se shpërtheu pandemia dhe do mbyllën shumë gjëra, por uh, te ky specializimi specifik kam qenë bile te universiteti që ka themeluar vetë shumë online, kur ndodhi kriza aty e Tajvanit. Ma ato do uni bëri një provokim shumë fort, saqë u mendua nga flota shtatë amerikane që patrullonte aty se mos ndërhyri për ta pushtuar. Imperializmi amerikan është një tigër prej letre kështu me radhë po i thot Rushovi, shtigër për letër tha, po ka dhëmb atomike. Po është një proverb i vjetër kinez që thotë, uh, brenda një mali nuk jetojnë të dy tigra, vetëm një tigër mund të jetë. Pra nuk ka hapësirë për një rend të ri botëror, të paktën në të ardhmen. Për momentin, në afer. për mendimin tim, për por... për, momentin jo, jo, për mm -hmm. sepse është shumë e dukshme besoj. Por e, edhe për 20 vite të ardhme mendoj unë është është pak e vështirë. Gjon Bori që mirë se erdhët, ju jeni kërkuës shkencor në Akademin e Shkencave. Keni studuar dhe në Europë, edhe në Aziz, specifikisht në Kinë, dhe puna ju a kërkimore, duke si ka një fokus të përkushtuar nda i Kinës. Mund në thoni praktikisht të pse kjo fokus dhe pse keni bërë këtë zgjedhje që të keni studime në bikinë. Rathar, ju përëndori përftesën, është kërënësi do bëjmë këtë bisedë, është e vërtetë që sidomos këto 10 vitet e fundit jam përqendruar më së shumti në studimet e mia, në marrëdhëniet shqiptaro-kineze, por kam dar studime specifike për Kinën bashkohore. Një nga arsyet është se Shqipëria ka patur një marrëdhënie shumë specifike me Republikën Popullore të Kinës, sidomos në epokën e luftës së ftohtë. Dhe sigurisht në Epokën bashkohore sot, në shekullin 21, Kina është një faktor i rëndësishëm i mardhënë ndorkontare, është një faktor i cili sot zë përherë më shumë interesin e medjave, të studimeve, të akademive, të universiteteve, shtu që mendoj se nuk kam bërgabim që kam qenë i përqëndruar pak më shumë të Kina, sepse është është domosdoshmë me mendoj unë që edhe studiosë shqiptar, studentët, të interesuar të kësaj fushë të kenë një huri të sakta akademike për sa i përket Kinës, marrëdhënës së saj për kines, e me Shqipërinë gjatë epokës luftës sot dhe rolin që luan sot ky shtet në marrëdhënë ndërkombëtare. Ndërkohë ne po jemi dëshmitar të ngritjes gjithnjë e e më shumë dhe të pandërpërë të kinës në arenën botërore, që o sa i takon aspekt ekonomik, po dhe muskulit sa investimeve për, për te pelgut sajtë ngushtë. Kemi një kinë e cilja për investon për e më shumë në ushtri, po modernizon dhe ushtrin, nga në tjetër kinë në ndosha spikat më së te përmi si pioniere në zhvillimin e teknologjive të reja. Në kajtë pasur një progres të atashëm që atyre viteve dhe specifikisht sa i takon në dhe inteligencë artificial madje në kujtohet ka që një në punës i qeverisë pra të bashkuara, praktikisht projekte të sigurisë që kishën të bëni me inteligencë artificiale, i cili dhe dorheqin në mënyrë proteste, se tha jemi shumë brapa kinën, sa dhe nuk po investojmë sa duhet krasi me kinën. Uh, në duke par këtë, si parashikohet ndoshtë në të ardhme në afert, kjo rritje e vazhdimësia, kësa rritje të kinës në arendërkomtare, në të gjithë të atreguesë, Po është e vërtet që në vitet e fundit Kina ka patur një hop të jashtëzakonshëm të zhvillimit saj ekonomik, çka pasqyrohet shumë dukshëm në marrëdhëniet mes shteteve sot. Ë ngritja e saj jashtëzakonshme ekonomike ka filluar që, që më me hapjen e saj të madhe në vitin 1978, në epokën post Mao Zedong kur si pasojë reformave të Ten Xiaopingit, i si cili mori dorë drejtimin e Partisë Komuniste atje dhe, dhe Republikës Populore, të Republikës Popullore të Kinës, deri në vitin 2018 mund të them që Kina ka pasur një zhvillim të jashtëzakonshëm ekonomik, si pasojë e thashë këtyre reformave ka shkuar rritja saj ekonomike deri në 9.8% të GDP-s çdo vit. Kështu që pa diskutim që do të kishte një impakt të jashtëzakonshëm edhe në ekonominë lokale të saj në ekonomin rajonale dhe më pas në ato botërore. Por do të kemi parasysh një fakt shumë të rëndësishëm. Të gjithë të sukses që Republika Populore e Kinës e arriti për 20 vjet, arriti si pasoj e hapi së saj jo të mbyllit së saj. E, e, e pati si pasoj e përshtatjes, shtatis, nësë më ljonin të dhe thëmë kështu, me tregun European ose Euro-Atlantik, bërëm pjesë dhe shtetë dhe bashkurat Amerikës dhe Europa për ëndimore. Kështu që është të kuptushme që bashkunitimi i ngushtë me këtë treg, që është duhet të thonjë që është tregu më i pasur në botë, pa diskutim që do kishte impakt shumë pozitiv në Kinë, si nga ana ekonomike, nga ana investimeve, e kështu me radhë. Sigurisht ato që përmendëm edhe pak më përpara, investimet e Kinës dhe i posuan një rritje shumë do të them se edhe në fushën ushtarake, sigurisht janë shumë larg investimeve që kanë, që bëjnë për shembull shtetet bashkuara të Amerikës dhe NATO janë në përgjithësi ku sh shifra shkon sidomos për shtetet e bashkuara e Amerikës shkon afër 1 trilion dollar. Kështu që Kina është mos gaboj të 250 deri në 280 miliard dollar. Po shbat edhe edhe i harxhojn shumë. Janë vazhdimisht angazhuar në është në konflikte. Normale. Në marrëdhënien ndërkombëtare ekziston një leksion i pashkruar që fuqitë të mëdha kanë përgjegjësi të mëdha. Ëh. Mm. Kështu që nëse dëshiron një shtet i madh të zëri vendin e vetë, në marrëdhënë ndërkombëtare do të majë edhe përgjegjësi të mëdha që, që do të thotë kudo ku ka kriza në botë telefoni i parë që bie do të jetë telefoni i kryeqytetit të atij vendi për të zgjidhur krizën për të ndihmuar në raste emergjencash e kështu me radhë mund të them që Kina për momentin akoma nuk e ka arritur këtë standard sepse ka harxhuar edhe jashtëzakonisht shumë kohë, mos harroni që deri në fundin e viteve 1800 fillimit të shekullit 20 ka qenë një vend gjysmë kolonial, i coptuar nga fuqitë të mëdha. Pastaj ka patur një eksperiment jo aq të mirë për sa i përket vendosjes së demokracisë atje. Pastaj posoi një tjetër poshtrim që e quajnë siç quhen në historiografinë kineze, pushtimin nga ana japonisë. ë e cila u pasua pasaj nga një luftë të tmeshme civile që përfundoi në vitin 1949, por mos folur pastaj pas arsën për, për shtet të komunistëve atje ë u, u eksperimentua në mënyrë shumë të ashpër në atë vend ku pasoi tre revolucione shumë të mëdha, filloi me hopin e marrë përpara, pastaj filloi revolucioni industrial në mes të këtyre pastaj ishte ajo që quhet fushata ndreqës, Dhe gjithë ato i kushtuan Kinës jo vetëm para, por të gjitha i kushtuan jetë njerëzore. Janë me miliona të vdekur si pasojë e, e këtyre revolucioneve, të cilat pa diskutim do kërkojnë kohën e tyre për të eliminuar. Për shembull, vet vet presidenti aktual i Kinës është një nga viktimat oh. oh. e revolucionit kulturor, familja e tij. Po. Do të Ja ati ka qenë një funksionar lart i lartë i partisë, ra në fatkeqësi, kanë jetuar për një kohë shumë të gjatë në internim, kështu që imagjinoni pak, do të thonë, të gjitha këto gjëra lën pasojat të përkatëse, kështu që kur hulumton, fillon të gjesh edhe gjërat që të dish ndoshta se, ndoshta doshesh... ky lider edhe është prandaj shumë pikrisht nga që ka pikrisht, kanë ndikuar në masë konsiderueshme edhe historia e familjes së tij dhe po patjetër ka pasur disa pas, paranoja dhe mësimë disa tragjedi në familje Ka, nuk nuk po përmendim, por ë mm. uh, uh, sigurisht që është hera parë që theu një tradit që pas rënës së murit të Berlinit që me kushtetut të kinës dhe mas asaj çfarë ndodhi në atje në sheshin tinë në 99-ën për vetë mbijetesën e partisë për për vetë stabilitetin e kinës u përcaktua me vendim të Partisë Komuniste atje që çdo president i <të> vendit mos ishte më shumë se dy mandate. Ëh. Mm -hmm. Xi Jinping është i pa që u kthye edhe një herë në epokën e kryetarit Mao Zedong. Mhm. Mm nëse ndonë të shprehem, është një bast shumë i madh që vetëm kohë do ta tregoj nëse do të jetë suksesshëm apo jo. Ja. Ma po vjen diçka tjetër në fakt, duke kërkuar këto kohë mbi arritjet e Kinës, vjen gjëra spektakolare që nuk hy po hyj ti përmend specifikisht, po nga trena të shpejtësis të për lartë, uh, disa novacione dhe shpike se të akon prodhimit e energjis, në disa formate të reja, dhe u kujtova me një herë që kur ndodhin gjëra të tila, por edhe një shkallë shumë të vogël, nga një, një institut, të fajse i pa njohur uh, europiana, po amerikana, po që vëdhe Japoni, ka një raportim të bolë shumë i këto nga media dhe përëndim, kurse shumë aspekte të këtyre projekteve dhe zhvillimeve. Në fakt, prap media perëndimore ishin po them media më të specializuara për këto. Kurse disa zhvillime dhe rjetë kinës nuk ishen në media të mainstream perëndimi të raportuara. Uh, por duhet hyjte te media të hyjte mediat e specializuara teknologjike ose për fusha specifike të energjisë ose transportit që çofsh inovacionet mendoni që ka një nënë në raportim kur vjen puna te Kina në mediat perendimore, ndërkohë që do thoni mund t'jet zona, po jo Japonia ka boll raportime mbi inovacionet e saj. Ndërsa kur vjen puna te Kina ka një habitesh duke zbuluar gjëra që ti mendoje që duhet i kishe ditur. Fakt më duket pak e habitshme kjo që thatë ju, sepse në mediat perendimore, pak më sa i ndjekun Kina zë një vend të arsyeshëm në raportime do në qoftë për anën ekonomike sigur, sigurisht bën lajm sensacional, pak më vonë ndoshta e themi që ë e ulet ngritet e, e saj ekonomike. Jo më shumë se para katër ditësh u bën një raport e, në Francë uh, i përket uh, luhateve të forta që pati e, Kina nga ana ekonomike duke filluar pas pandemisë, do të më thonë nga viti 2021 deri në deri në tremujorin e parë të partë vitit 2024. Dhe kishte disa luhate, kështu që vetëm metat perëndimore, strukturat vendimtarëse perëndimore, ato akademike të shërbimeve këtu me radh janë gjithmonë shumë të vëmendshëm për sa i përket Kinës, sepse mos harrojmë diçka shumë të rëndësishme në perëndim, po flas për Europën, për Bashkimin Evropian. Ëh. Mm -hmm. Kina dhe Bashkimi Evropian janë partnerët kryesorë të njëri tjetrit. Kështu që është e pamundur që të mos kenë vëmendjen mediatike të njëri tjetrit, vëmendjen politike, diplomatike, akademike këtu me radh. Sigurisht jo për çdo inovacion që del mund të kërkohet, mund të jetë lajm i parë, mund të jetë breaking news. Kështu që por Kina ka gjithmonë vëmendë dhe është një sepse vetë Europa, Bashkimi Evropian ka investuar jashtëzakonisht shumë atje, edhe Kina po përpiqet nëpërmjet në, në politikës, nëpërmjet investimeve të afrohet me Evropë, për shembull platforma 17+1 është një nga ato Por pjekja e Kinës për të qenë sa më e pranishme në tregun evropian, ku kjo platformë ka në, ka në përbërës sa shtete që janë pjesë e Bashkimit Evropian, por dhe jo të Bashkimit Evropian, ku bëjmë pjesë dhe ne. Kështu që mendoj që ka vëmendje të jashtëzakonshme, jo pak herë janë bërë edhe konferenca në, në nivele shumë të larta vendim marse për sa i përket marrëdhënieve të Evropës të Bashkimit Evropian me Kinën, por jo vetëm atyre shteteve të Bashkimit Evropian, por edhe të shteteve tjera që janë aspirant për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian. Sigurisht me shtetet uh, uh, e bashkuara të Amerikës, ju besoj e mbani mend luftën e madhe tregtare që u filloi në vitin 2020 kur ishte president Donald Trump. Kështu mm -hmm. që pa diskutojmë që Kina është e vëmendshme, sepse ndoshta jo të sëpse, në gjithë në subconscious kanë në mend atë fjalë famshme të Napoleonit që Kina është një gjigant që po fleta kur të zgjohet do të tund botën. Ani vetëm kohë tha e them një herë që e tregon e tund botën apo jo. Por më lejoni të i rikthejmë pak asaj që thash pak më parë. Këtë sukses që ka Kina sot, këtë zhvillim që ka kaluar Rusisë me disa herë dhe vendeve të tjera të ishë Europës komuniste. Ë, është si pasoi një logjike shumë të ftohtë politike, një një kalkulimi shumë të ftohtë, shumë të sakt, që do ecën përpara vetëm në bashkëpunim të ngushtë me ato që kanë krijuar këtë botë që ekziston sa që është bota euroatlantike. Dhe ka një problem, se është folur shumë që mund të ketë përplasje. Për shembull, mua më mu kujtohet kur kam qenë në Pekin, në Akademitë Shkencave atje, bëra një stu, studim për sa i përket asaj që quhet One Belt One Road, një mm -hmm. brez një new. Dhe u mora specifikisht me këtë iniciativë që për mua është më tepër strategji për të për t'i dhënë Kinës një vend më të nderuar, më të respektuar në marrëdhënë ndërkombëtare. Sigurisht është një është një iniciativë shumë e guximshme, shumë e kushtueshme që e nisi presidenti Xi Jinping që në vitin 2013 në një fjalim që majti në Kazakistan mos gaboj, kur e hapi këtë loj, dhe është një është një përpjekje për të vendosur Kinën në rangun e duhur me fuqinë e madhe të botës. Por do të kuptojmë diçka shumë të rëndësishme. Kina vërtet është vendi më i madh në botë. Paktën nga numri i popullsisë, ndoshta India këtë vit mund t'ia ja ketë kaluar pak, akoma nuk kemi një shifër të saktë. Po po themi që është vendi numër 1 me popullsinë më të madhe. Por ka një problem shumë të madh. Problemi i madh i Kinës është që nuk ka arritur akoma një balancë të zhvillimit ekonomik mes sektorëve të ndryshëm të vendit, mes zonave të ndryshme të vendit. Mm. Për shkakun po shikoni anën lindore, anën oqeanike, është jashtëzakonisht ka marrë një zhvillim të jashtëzakonshëm. Ana kontinentale pastaj ka probleme të tjera, kështu që pa arritur atë që quhet ekuilibër, që një person kur do nëse dëshon të punojë qoftë në kinën kontinentale apo në kinën bregdetare, pa diskutim që do të ketë të njëjtin standard jetese, që gjë për të cilën akoma nuk është arritur. Dhe ka edhe një problem tjetër. Po shikoni, Kina është shumë larg, që do thotë me Evropën perëndimore dhe me botën euroatlantike, e ndan një e ndan një pjesë e kontinentit që është shumë problematik, siç është që Azia qendrore, Lindja Mesme, të cilat në një formë ose një tjetër kanë gjithmonë probleme. Mm. Dhe duke qenë se kanë gjithmonë probleme shumë e vështirë për kinën që të hedhë para të investojë atje, në mënyrë sepse konfliktet, ja shikon, merrni për bazë po, po, konfliktin po, po, e fundit po, po, për shembull. Po, po. Sa vështirë është të të hedhë para një shtet, sado para të ketë, në një zonë konflikti, kur nuk dihet a ai investim a do mund të vijoj apo jo. Kështu që plusi e rrethuar nga shtete që nuk kanë nivel të lartë ekonomik, prandaj Kina kërkon gjithmonë të jetë shumë afër me ekonomi bashkimet europian dhe botës euroatlantike se e thash pak më, më parë është tregu më i pasur në botë. Mm -hmm. Prodhimet e veta Kina do të ketë një standard të tillë të pranueshëm për këtë treg, sepse për tregun e, er, e Azis Qendrore apo të lindes mesme, do të thon aty s'kan çfarë nxjerrin më përfitime sepse është një treg i dobët. Qartë. Nuk ka një nivel të pranueshëm ekonomik. Gjë që për cilën Kina nuk mendoj se është interesuar. Uh, Edhe pse rruga saj One Belt One Road një brez një udh do kaloj se s'bën nëpërmjet uh, kësaj këtij territori. Se të konë territorit që është problematik, të jemi lindja mes me azje qëndrore e tjerë, uh, një farë masë, dikush, ndoshta jo kretë pa drejtë, mundës është që janë që në, në, në teritorin ekonomik, në plan ekonomik, janë diskutimet tjerë, ku i punët e siguria, mundës është që janë të një të taktarë që ndikojnë të këto trazira në të pjesë globit, me të cilët ki kina ka problemet e veta, apo të cilët ka një problem me kinën. Apo në që se zbresim në terma disi më pacifist, ndoshta, uh, kjo ekspansion ekonomik dhe investime shi kinës, edhe One Belt, One Road, për dhe projekte tjera, janë parë dhe raportuar me shqetsim nga temi media përndimore, cilat kanë qenë uh, amerikane, po edhe europiane, uh, qoftë investimet në Afrikë, specifikisht nisma një brez një udh, apo dhe udhare më ndafshit, si që kanë quajtur disa më poetikisht, dhe ma këto raportime ishe me ton negativ nga njëherë duke të e kaluar temi edhe standarde gëzëtaris. Pra meret e mirë qenë, që kur vjen puna të kina, we can be trigger happy, pra më do të rejqim këmë dhe shumë kolaj, se janë azjatikë. Dhe në ka një far, kam uh, më duket është spekulim nga naime. Ky po spekulim informuar. Gjithsesi që kur vjen puna tek uh, aziatikët, uh, në kuptimin më të gjerë të mundshëm fjalës, nuk nuk ka njësoj dhimbje, qoftë për jetën e njeriu, jo, qoftë për çfarë të drejtash meritojnë të kenë këta në arenën Pra, nëse një një offshot i një kompanie amerikane që rekruton mercenar, uh, krijon një treg, një bankë në Afrikë kjo është gjë normale. Domethënë nuk ka do shqetësohet shumë njerëj, do ketë disa media që do bëjnë gazetarit ndërsa do bëjnë investigime, po kaq. Mainstreami është normale kjo. Kur vjen puna që Kina do ndërtoj tre spitale, dy rrugë dhe një qendër biznesi në një vend të Afrikës Qendrore, pa pritur interes që shumë i madh, po jo në kuptimin e investimit kinez, po çfarë do Kina në Afrikë. Pra, vjet e re kjo. Jo, ja. Jo, <laughs> nuk nuk jam dar, sepse e thata aziatikë. Po ja, marrni shembull Japonisë, Nuk i shikon kush me dyshim japonis. Jan aziatikët tan ata. Ata ndryshojnë, janë tan. <laughs> janë <Jena>, të mira, <laughs> the good ones. Jo, jo, jo. No, shiko, ka një problem kjo punë, sepse Kina po po tenton të integrohet në këtë treg të madh global. Jo më kot filluan bisedën. Ky është një treg që nuk e ka ndërtuar Kina. Tani dy janë mundësit. O do të përshtatet, po duhet ta sfidoj. Mm. Tani këtë treg, qoftë dhe Afrikën për shembull, prandaj kur se th tha ju me drejtë, Europa, Amerika hidhen përpjet kur ndërhyjnë Kina te ato shtete. Po mirë, a mund të bëjmë një research të thjeshtë të thonë me këto shtete ku ndërhyjnë Kina? i kanë kredi Europës dhe Amerikës? do jam shumë dakord që mund të pranosh do të por a, edhe mund të shkosh në aleancë me të të jesh pjesë e sistemit që mund të krijojë kështu me radhë. Po, po, jo pa kthyer kredit që ke marrë. Dhe dhe puna kredive, dhe puna kredive mblejone, lejonë është është shumë specifike. Shqipëria për shkak për shumë ka qenë një nga vendet me shumë probleme gjatë luftës së tot. Shumë vonë janë kanë nditur këto gjëra pastaj. Unë kam bërë disa studime specifike për të kuptuar si mbieton një shtet kur thotë gjithmonë është i varfër, është i varfër, është i varfër. Pse është i varfër? Sepse bën bën një gabim shumë të madh. Merr borxh për të paguar borxhin. Mhm. Mm -hmm. dhe kjo është e quajtur debt trap. Kjo është kurthi i, i thënë. Kina do të investojë aty, por lind pyetja, a është e zona ta blej borxhin e këtyre vendeve afrikane apo të vendeve të Azisë qendrore për për të qenë vetë pranishme më shumë atje? Ka. është një tjetër, ky është një tjetër dyshim, dhe të gjitha, dhe të gjitha thash dëshiron të integro u fut në organizatën botërore të tregtisë vetë presidenti Clinton në vitin në vitin 2000 ishte një nga sponsorizuesit më të mëdhenj sepse shpresonte që do ndryshonte sistemi politik atje e kështu mer, me domthonë do bëj më demokraci do kishte disa parti nuk do ishte vetëm një parti nuk ndodhi kështu në 2001-shën prapse prap e pranuan që të ishte pjesë e ose World Trade Organization organizatës organizat botërore të tregtisë pra Kina u integrua në strukturat që ka ngritur eura, bota euroatlantike. Dhe tani, pa tjetër që ka të drejta, pa tjetër, por të drejta duke pranuar standartin Chantësir. dhe regullat e kësaj bote. Tani, jo më ko të thash, dhe, thot, on, one belt, one road, një brez një udha, do të integrot të kjo botë, apo do të asfidoj këto botë, dhe pra është e, e që thati ju që ka pak skepticizm, Sepse imagjinoni si, si fillim do hidheshin më kujtohet uh, rreth 1.6 trilion dollar amerikan, jo yuan, dollar. Pra, edhe investimet që do hidhte Kina do ishin me monedhën e botës er, me monedhën kryesore të botës euroatlantike er, er, Atlantike dhe të, të globit. Kështu, por akoma nuk i ka hedhur për, as, për ato që tham. Kështu që duhet marr me shumë rezervë, me shumë, unë, pra që edhe media të mos spekulloj që jo nuk janë tanë, jo nuk nuk është e vërtetë. Bota përëndimore për mendimin tim është shumë e hapur dhe shumë e gjërë, në thonë të pranon, po me regullet e mija. Nëse ti do të vendosësh regullet e tua, mund të kryoshë botën të ndë, për shumën gjatë e pokës e luftës të fëthot, nuk u qytë këtë botë bipolare, botë dyshe. Nga njëran ishte ishte perëndimi kapitalist, nga ana tjetër lindja komuniste, ishin dy sisteme ushtarake, ekonomike, ideologjike që konfrontoheshin njëri me tjetrin. Ai sistem që do ta fitonte këtë luftë do kishte të drejtë të vendoste rregullat e veta, është shumë e thjeshtë. Kështu që dhe në rastin konkret, ky është një sistem që ka fituar deri tani. Sa çdo ndodh në të ardhmen, këtë le të lëm kos. Disa, disa e quajnë këtë, e quajnë këtë botën perëndimore, është një term që është i majt fakt. Ëh, dhe përdoret edhe sot ë uh, në farë masë edhe nga media, ë, në perëndim, se perëndimi ka të mirë në themi kët aspektin demokratik i cili në thën, thën të thon të drejtën nga një herë vjen pikë pyetje, sidomos kur bëhet fjalë për masakra që ndodhin në jugun e botës dhe që ironikisht nuk lej është bërë kontroverse të thua se nuk duhen vrarë fëmijë dhe duhet të jetë paqe. Megjithatë është termi imperializëm, i cili është veshur vazhdimisht uh, perëndimit dhe i cili i përket në fakt jo vetëm shtetë bashkuara dhe Britanisë, po dhe Europës koloniale dhe Europa koloniale vazhdo të jetilë dhe sot, në disa shtetë dhe në disa raste. Përmendot për shembul blerën e borgjit të kinës në Afrikë, Por që për pjekje dis... për të bler. Për pjekje, po, për pjekje. Jo, se ka bler, nuk ka bler, gjithë çfarë çfarë, për pjekje. Për pjekje. Po duhet pasur parasysh edhe si çështje, pra jo se e ka, ka bler. Jo, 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 po duhet pasur parasysh edhe disa prej këtyre vendeve nuk është që kanë marrë borxhin me dëshirë se ka rase që kanë dhënë renta minerare pa pasur një përfitim direkt vendi, po ka kompani belge e kanë gëzuar atë dhe nga ana tjetër të njëjt i kanë marr borxh Belgjikës dhe kjo është komike shumë. Kështu që kina ka dhe këto sfida, po nga ana tjetër duke qenë që në fund fundit përte idealeve dhe dhe qëllimeve të mira që mund të kenë më intelektualët dhe madje ndoshta edhe pjesë liderëve sipëragjykojmë gjithë në perëndim po për në vende tjera në fund të fundit ka të bëjë edhe me muskul interes ashtu nëse. Do të thonë ka të bëjë për një loj, ka të bëjë për një, ta themi, një pjatancë burimesh të ndryshme, mundësi i shtregjesh financash. Dhe a duket sikur Kina ë uh, brenda këtyre lojrave ë uh, praktikisht po cënon edhe një farë hegemonie që ka ekzistuar deri sot. Ka vetëm një mënyrë për të cënuar një hegemoni. E para me para, e dyta me luftë. Kështu që s'ka rrugë të tretë. Po me luft sikur po e, e, ka ngacmuar pa e ka provokuar. Në detin e Kinës ja. kemi ja. fërkime të ndryshme. Kërcim në Tajvan. Më lejoni të kujtoj diçka, me që na marr goxha me lufën e thotë. Ëh, dikur kur ndodhi në vitin 57, kur ndodhi kriza e dytë e Tajvanit. Maçi doni bëri një provokim shumë fort, saqë u mendua nga flota shtatë amerikane që patrullonte aty se mos ndërhyri për ta pushtuar por thjesht bëri dy qëllime në ishujt përballë që janë Manso dhe Kemoj, si quhen. Dhe u tërhoq. Dhe kur takuam me Rushovin, ai tha Rushovi donte në fakt ma donte të shikonte nëse ai kishte si përkraqë, nëse hynte në luftë me amerikanët si çyrin në Kore me mbështetjen e Stalinit asokon, sokon vitin 1950 në luftën e, e, Kore, Koreas. Mhm. Mm -hmm. Rasti konkret donte a, a, a mos e kemi më mbështetën e Bashkimit Sovjetik dhe ja hodhi në takimin në fund që pati me Hrushov ja hodhi larg e larg më për për Tajvanin që imperializmi amerikan është një tigër për e kështu me radhë dhe Hrushovi tregon shumë i ftohtë, shumë pragmatik dhe i thotë: "Keni fuqi thotë ta merrni ishullin e Tajvanit? Nëse keni, urdhroni merrni." Që do thotë, ne nuk e mbështesim më dhe jo, është e juaja dhe i thot po jasht imperializm për le, tigër për letër për Amerikën. Po i thot Rushovi, është tigër për letër tha, po ka dhëmb atomike. Kështu që prandaj në marrëdhën ndërkombëtare, në politikë, në shkencë është shumë dhe, shumë e rëndësishme jo ti jesh aventurier. Do të thonë në radh parë, do të matësh forcën për kase do të, të bësh pyetjen që shumë pak veta e bëjnë. A e arrit dot? A e sfidoj dot? A mund të rëzoj nga froni dhe të bëm veti par? ka gjëra që çdo lider, çdo studiues uh, do t'i bëj mirë, uh, do të ketë mirë parasysh, sepse jo pak herë historia një tragjedi shumë të madhe, si pasojë e keq e keq llogaritjeve, më lejoni të flas pak për ato që quhet kurrthi tu Qiditit. Shumë më kanë plotë çfarë është kjo. Kurrthi tu Qiditit është kur fuqia ekzistuese sfidohet nga fuqia në rritje dhe merret rasti i luftës së Peloponezit, luftës famshme në antikitet mes Athinës dhe Spartës, ku Athina fuqia ekzistuese dhe Sparta ishte fuqia në rritje. Si përfundim ndodhi që u përpleshën fitoi Sparta ishte fitore si Epirus dhe të dyja u rrënuan në fund, dhe në rastin konkret fuqia ekzistuese që janë shtetet e bashkuara të Amerikës dhe fuqia në rritje që është Kina. Kështu që ky është një kurs që duhet të kuptuar që e sfidoj dot që ti marr vendin apo duhet të bashkunoj me këtë që është në krye dhe ndoshta në një kohë të caktuar mund të jem unë i pari, po si pasoj e bashkëpunimit, jo e luftës. Kështu që në këto kurs kanë rënë shumë er, shumë shtete, shumë, edhe shtete me eksperiencë, për siç ka qenë Franca, siç si ka qenë Gjermania pak më parë, nuk mund që të krahasohet eksperjenca gjermane me eksperjencën franceze, sepse Gjermania është një shtet shumë i ri se Franca në arenën politike botërore, kështu që kanë ndodhur shumë tragjedi dhe nga gjithë ato çfarë kam humbur unë, në 20 raste që është bërë ajo që quhet studim krahasimor i kurthit të tutje ditët. Në 20 raste që një bota, vetëm 4 kanë përfunduar pa luftë, 16 të tjerë kanë përfunduar me luftë me tragjedi. Kështu që do të bilanci imi... flet qartë. Po patjetër, prandaj është e rëndësishme të bëhet kërkim i sakt, mm -hmm. i logjikshëm, i ftohtë, pa emocione, sepse pa tifozlogë të thonë ndryshe, për të kuptuar se si mund të jetohet në këtë botë duke filluar nga lokaliteti ynë deri te një sipërfaqe më e gjerë pastaj. Sigurisht për shtetet më lasi ç'është Kina, ë nuk do të mendojnë asnjëherë lokalisht, do të mendojnë gjithmonë globalisht, pa të cënuar interesat e tjerëve dhe kështu do kenë një vend shumë të rëndësishëm, shumë kompetitiv plot në marrëdhënë ndërkombëtare. Një nga sfidat me cilat po përballet Kina të paktën sipas komentuesve analizave ndryshëm ka të bëjë edhe me uljen e ritmit të rritjes së popullsisë, apo për ta thënë më të rëmë që nuk po lindin më kinezët si dikur dhe nga që më parë qeveria kineze uh, i duket sikur njerëzit do bënin më shumë fëmijë nga çmundeshin kushtet dhe ekonomia vendit për ti përshtatur si duhet. ë uh, tani jemi që po bëjnë më pak se çdo donin përveç a, asaj politikës së një fëmijës, one child policy, e, disa demograf kanë vënë duke dhe faktin që urbanizimi i atashëm i Kinës, ku praktikisht 60% e popullsisë sot jeton në zona urbane, kanë ndikuar gjithashtu shumë për formulën e vjetër dhe thjesht që në fshat një fëmijë më shumë janë një parë krah për të punuar në qytet është një gojë më shumë për të ushqyer. <laughs> dhe të aton që One Child Policy erdi në kohën më të keqet i majgjinushme, sepse ndër kohë që kishe filluar të atë pjeta, përshka këtë urbanizimit dhe kanë të dhë dhështë dhe vend botës, edhe One Child Policy dhe të ashirë shumë vështirë të ngrinë dhe madhë disa parashikojnë që uh, Kina do filloj të ndihet, nuk mund të aqenë të kolaps demografik asë në të ardhën e afert, po do ndihet në mënyrë të që në në ekonomi, duke përfshidhe shtrejntimi në kratë punës në të ardhme një fort largët, dhe ka rezik të humbi këtë edge, këtë përparsin, kërhasuse, sa i tako në ekonomive tjera. Ma djetonë në Meksikë sot, supozohet mund tjetë në disa zona, më lirë kratë punës në kinë. Si parashikohet e ardhme, nga që ju keni ledzuar në shumë të thëluar, sigurisht, po si është ky tensioni i të kurrjes popullatës kineze në të ardhmen në imagjinush me të themi dhe a mund dhe të ta shtyj Kinën ndoshta të marr disa veprime pak më të një të nxituar në kuptimin e pamenduar, po me një ritëm me shpejtësi më të madhe se kishte bërë dikur. Kur jam ftuar për këtë bisedë, oh. sigurisht unë e mora seriozisht dhe bëra disa kërkime ekstra. Vlerësoj shumë. Dhe kjo ka ndikuar jashtëzakonisht shumë negativisht, të më lejoni t'ju jap një shifër që borxhi i Kinës tani nga munge, nga kjo lloj mungesë e kraut punës ka filluar të rritet jashtëzakonisht shumë dhe mund të shkojë deri në vitin 2040 deri në 280%. Bëhet ka disa zëra që është është që tani që po flasim është 280%. Nga vitit, së të mos në Nga viti, sidomos pas pandemisë, e nxorin në duke këtë problem shumë të madh. Pati probleme shumë të mëdha në pasurit e paluqme, para disa kosh, mos nga pati një faliment shumë të matë një për firma më të mëllatë të ndërtimin, Evergrande, që që në pasurit e vardun, në ishtë në ndërtim e palatësh, hotelësh, ndërtesa shlarta, kratë që, që kjo është një gjithë që duhet marë mirë parasysh, sepse... Sa ka qenë më parë, më falni, me që është 280% sot. Borgjin, në thonë, kur nuk ishte kjo është 208% të GDP-s po të, të GDP-s të GDP-s të GDP-s do të, GDPs, të, okay. të GDPs, thon, nga viti 1989 do mm -hmm. të pasi ndodhi ajo masakra në Tiranë men uh kur vetë partia komuniste mendoi që duhet të ndryshonte dhe ndryshoi uh mm -huh. -hmm. sepse akoma nuk ishte bërë kina pjesë strukturave të rëndësishme të sepse akoma nuk ishte bërë kina pjesë të rëndësishme botërore si FMN-ja, ë banka botërore kështu me radhë, on kishte një borxh që menaxhonte të bronshë por gjithmonë ishte shumë e varur nga investimet e huaja, sidomos ato amerikane. Dhe mos harrojmë që deri në sa ishte Macedoni gjallë në gjysmën e parë të viteve 70, kishte një borxh që shkonte deri në 40-45-45% për një vend të izoluar të GDP-s. Është shumë i ulët. Por niveli i popullsisë pastaj ishte shumë shumë i dobët. Mhm. Mm Pastaj në vitet e 10-të kur filloi kur fillon hapja, kur thonë ndryshimi, sigurisht filloi të ulej, ëh, por investimet sollën edhe rritën e borxhit, pse? Sepse s'kishin më fuqi ta paguonin. Dhe për këtë arsye, nga Partia Komuniste atje u hodh ideja që që gjeti zgjidhje pastaj në Thonjza në vitet e 10 që mos bëjmë më shumë se s'kemë me çfarë të ushqejmë, kjo është e vërtetë. Por ama du du duke u rritur industrialisht, sepse revolucioni industrial ka qenë revolucion shumë i rëndë. Ato që kanë provuar në kurrizën e tyre në Evropën që gjithë aty, aty ka lindur, ë ka kërkuar krapunë pafund fillimisht. Dhe një nga problemet e Kinës, do unë diskutoja kur isha me kolegët atje, me kolegët e mi në Kinë në vitet 2017, th thonim gjithmonë që ne kemi një problem shumë të madh se kemi djegur këtë etapë në revolucionin industrial që nuk e kemi patur. Dhe djegë kësaj etape, pa diskutim që do reflektohet më vonë, sepse është e pamundur për njerëzimin. Mm -hmm. Shteti i madh apo i vogël qoftë të djegë etapat. Është e pamundur të djegësh etapat e zhvillimit. Dhe kjo është një etap e cila në mënyrë pa diskutueshe i rëndon sot Kinë, ja ku e keni sot mm -hmm. disa shifra dhe në shifrat e fundit që un hulumtova, ishte që ka filluar ky oscilacioni shumë i madh. Për shembull, sa u hap nga pandemia, më vonë mbaroi vaksinimin vitin 2020, 2021 pati një, pat një rritje të jashtëzakonshme të të tremujor të, të parë, gati 18% të GDP-s. Sot që po flasin ka shkuar 9.4%. Dhe Kina ka një problem. Para, 95% se po bëhet fjalë për një popullsi 1.4 miliard banor, aty ka probleme pastaj. Mhm. Mm -hmm. po jemi në 95% në Zveri. Jemi në në jemi 9, 9. në 95% në këtë moment që po flasim. Kështu që në mënyrë të padiskutueshme shumë e rëndësishme të kuptohet zhvillimi teknologjik, zhvillimi industrial duhet i përshtatet jashtëzakonisht shumë nivelit të popullsisë, sepse do të jesh një popullsi shumë teknologjike, shumë industriale për ta përballuar këtë furit të madhe, këtë super uragan që quhet revolucion industrial. Teknologjia është një uragan i pandalshëm. Na pëlqen apo nuk na pëlqen. Kështu që për, për këtë arsye është shumë e rëndësishme të kuptohet se janë po, janë disa popi që nuk janë teknologjik, duhet ta kuptojmë këtë. Dhe një nga problemet më të mëdha që ka pas Kina ka qenë copyright. -i. Shumë gjëra që i merrte të gatshme ndonëse i paraqiste si produktet të veta të kështu më radh, në fakt i kishte marrë nga perëndimi dhe prandaj ka dalë kjo plagjatura tani oh. e kështu me radhë çdo gjë. Edhe në patenta, edhe në është shumë e rëndësishme të kuptojmë rëndësinë e të qenit industrial dhe investimi që duhet për të qenë industrial, për të qenë teknologjik. Kërkon shumë atë të konsit, të stër konsiderueshëm parash. Por shoh një nga problemet që ka Bashkimi Evropian sot që doli edhe në raportin e profesor Mario Mario Dragit, që paraqiti para një muaji mos gapoj para Komisionit Evropian, para zonjës von ishte që Europa do jetë një shtojc e botës nëse nuk investon në industrializim dhe njëherë, si që hodhen para, ma dhe tha, stërgjysh shqitarën pasan qenë shumë të mënëshur se sa ne, në vitet 1800, apo në fundën e vitet 1700, që kuptuan rëndësin e teknologi, sëpse edhe luftrat, nëse ka lufta, fiton, gjithmonë nëse ke teknologi më të avancuar, që nga koha Romës Lasht, koha Aleksandrit, dhe kështu me radhë, edhe pra Osmane, për një farkohe, dhe Anglia patjetër e shekujve 17 dhe 18, Franca e Gjermania kështu më radh, fitonin sepse investuan në teknologji, kishin një avancim shumë më të cilësor se se shtetet e tjera. Dhe kjo të bën edhe më të mbrojtur, edhe më të pasur. Kështu që shumë e rëndësishme të kuptohet investimin në teknologji dhe mua mbetën vërtet në mendje raporti i profesor Dragit kur tha me shumë të drejtë Europa nëse nuk investon, e gjithë si Europë, jo vetëm bashkimi Europian, e gjithë kjo e Europë që jemi në, edhe ato është që nuk janë pjese bashkimi të Europian, po që do bënë në të ardhmen, do ta ken parësore investimin në në teknologji në kuptim në plot fjalës. Ndryshe do ngjemi një shtojcë botës dhe po të shikosh shifrat e fundit që un kam gjetur është shtetet e bashkuara të Amerikës thyen çdo rekord në investim në teknologji janë të jashtëzakonshë. Kina është e dytë dhe Bashkimi Evropian është i tretë. Kina është e dytë. Po, para BE. këtë, për këtë, për këtë fenomenale gjë. Uh, investim në teknologji. Po, po. Por investimi i saj në teknologji nuk po ecën paralelisht me rritjen e qëndrushme ekonomike. Çka hmm. do të shkaktoj? Jo pak probleme, nëse nuk merren masat me njëra. Për shembull, cilët mund të jenë disa ndonjë prej këtyre problemeve kryesore? Borxhi patjetër, një. Pa. Borxhi brendshëm, borxhi jashtëm. Domthonjë, rënja ose nuk po them rënja, po luhatja mm -hmm. e investimeve të huaja direkte, foreign direct investment që quhet. Që, që është një problem shumë i madh, sepse investitorët pa, ma, kërkojnë në, dhe dhe kërkojnë siguri. Për shembull, Kina Blue bleu. Do të bleu aksione, jo se bleu gjithë portën e periodit në Greqi në masën 65 deri oh. në 67% mos gaboj. Po. Do është një port që i përket një shteti që është pjesë e Bashkimit Evropian. Kërkoj të blinte 25% nuk e di sa ja ka arritur, nuk kam informacion për tani, 25% të portit të Hamburgut, të aksionit të portit të Hamburgut në Gjermani. Nuk nuk e di sa ja ka dalë, deri më sot. Nuk kam informacion për këtë, por përpjekjen po bën. Dhe pyetja. Kto para, se do është një qarkullim shumë i madh sepse duke bler uh, 67% të portit të Pireut ti do të përshtatesh ligjeve dhe interesave të Bashkimit Evropian sa i ka bler një shtet që është pjesë e Bashkimit Evropian. Dhe kjo do të shkaktojë jo pak problem, prandaj po ta shikoni kemi një zbehje të asaj që quhet 17+1. Mhm. Mm -hmm. është një zbehje shumë e fortë. Plus edhe one belt one road në këtë moment që po flasim duket se kur ka ngjecur. Pse? E thash pak më parë. Konfliktet që janë në Azi, se dhe, dikur thue nga një geostrategi madh, e, Harold e, Halford Mackinder mos gaboj, po Halford Mackinder, që thoshte kush zotron ishullin botror, zotron botën. Ishulli botror është Euroazia, Europa, mm -hmm, mm -hmm. dhe Azia Bashkë, është një një ishull i madh që quhet. Po. Kush zotron këtë? Zotron botën pse? Është popullsia më e madhe në botë. Është popullsia më e madhe në botë, është tregu më i madh në botë. Por që të mos ketë këtë luhatje, duhet që botë dhe bota pastaj të shmangën luftat, të shmangën masat, të shmangën, <coughs> në, në thonjë sa keqardi nër media, sigur, ashtu si të thadë ju po vritën fëmije, po kështu me radhë, duhet që gjithë të kenë një sistem politiko ekonomik por sa kohë që do ketë sisteme të ndryshme politiko ekonomike në botë gjithmonë do ketë trazira, gjithmonë do ketë konflikte. Është e stër vërtetuar kjo. A ka hapësirë që brenda këtyre kohëve dhe territoreve kaq të trazuara, ket një rizgjim realisht më më të spikatur të lindjes së emit në kuptimin pak më gjerë, të gjerë pra që nga tigrat e Azis dhe e kanë të gjitha mundësit. Po është një proverb i vjetër ë kinez që thotë për malin, për një mal që thotë një mal brenda një male nuk jetojnë të dy tigra, vetëm një tigër mund të jetë. Azia ka katër tigra, përfundimisht që është Tajvani, Hong Kongu ishte, por tani nuk quhet më, është pjesë e Kinës. Singapori, Malezia dhe Japonia mos gaboj? Po. Po. Dhe ajo, ja, kështu që të gjithë duan pjesën e tyre, por këtë pjesë do do din të dinë pandaj, do dinë të përfitojnë një, së bashku, sigurisht sa që investon më shumë, patjetër që ka edhe pjesa më të madhe të fitores, apo do ken përplasje me njëri tjetrin. Doon historia më e ka qenë njësë, Korea, ju, në falë, jo, japonisë, japonisë, po, Korea Jugore, më fal, jo Japonia, Japonia e Korea Jugore, më fal, se e thash un po. gabim është Korea e Jugut, kështu që po historia ka treguar që ka të një urrëte, do të thonë nga historike, të fortë sepse mm -hmm. këto shtete ja kanë luftuar shumë kundër njëri tjetrit. Për shembull, ne këtu në Shqipëri kemi ditur shumë pak në historia e Azis, po historia e Azis uh, është e mbushur me luftra shumë të mëdha, me masakra shumë të mëdha që shumë vonë ë uh, kanë dalë, janë studiuar uh, pakon për Europën dhe pjesën tjetër të botës, kështu që për shembull unë jam kur kam lexuar një studim një profesori i Koran me urrëtinë e madhe që ekzistonte mes Koranëve dhe kinezëve dhe, dhe anasjelltas. Se ne dinim vetëm me Japonin, por jo, ka qenë edhe kjo pjesa tjetër. Tjetër pjesa koreze, e cila ka patur me Kinën përplasje shumë të madhe gjatë historisë së tyre, që është shumë shumë pak e njohur në këtë zonë. Po ashtu pastaj problemet e mëdha të kolonializmit, që ka qenë mm. shumë i madh, por mos harroni edhe një gjë tjetër shumë thjesht. Kolonializëm nuk bën dot shtetet e varfër. Do të kuptuar fare mirë këtë gjë. Edhe perandori nuk krijojnë dot shtete që kanë që kanë xhepat e shpuar, nëse më lejon. Po po, qartë. Kështu që do të kuptuar që ato që bëjnë kolonializëm apo perandori kanë fuqi shumë të konsiderueshme financiare sepse gjithçka fillon nga financat, është si puna një shtëpie. Që të mos ketë trazira brenda, do të ketë stabilitet financiar. Imagjinoni si sa stabilitet duhet pastaj për shtetet. Imagjino pastaj çfarë stabiliteti duhet kesh kur kërkon të jesh kur kërkon të jesh perandori apo shtet kolonial. Kemi disa disa zhvillime që në fakt nuk janë kanë fort të reja, thjesht si po shtojnë radhët, për shembull është BRICS. Po. Ku tashmë një nga antarët në ngritje është Arabia Saudite, okay, dhe pati në diskutim që nuk është e qartë nëse është provokim apo një të themi një farë të rejdofi në këtë diskutimet politike që unë t'ja përkës të mjep atë kur e Lizoj pak, kur praktikisht të rabjesë dhe tha që nuk do ketë më një ekskluzivitet të dolarit në trektim në naftës, se është të qua të rri petrodolari, famshëm, petro kryoj pikpytet më dhaja, ma dhe të lezoj një artikull që thosht në fakt nuk ka egzistuar marveshje formale, nuk ka pasur kur, që këto duhet të uh, patirë bëhet me dolar, është ditë shka që të ka ndodhur, nuk eksiston një marveshje e shkruar, shu për të ndohi. Uh, Brazili është gjithashtu... Edhe Argentina. Edhe Argentina. Argentina. Pra kemi të sa shvillimi interesante. Uh, sa janë gjasat, që këta duke u bërë bashk, realisht të uh, një farë kunder interesash në, në arenën globale, po flasim, ndaj klubit përëndimor, po për i qëmë kështu për... Në drejt, po, për, për, për në ze apo jo. Ja? Tani kjo duhet marr për respekt ndaj spektatorëve, nuk po e marrim me shaka, por do të kuptojmë një gjë shumë thjesht. Spektatorë u pëlqen humori. Më pëlqen? Unë jam shumë pa, pa, <laughs> pa, për, pa, si të vibra. Por shikoni është spekuluar jashtë zakonisht shumë. Më kujtohet edhe kur isha unë vetë kam asistuar një nga ato konferenca e brics në Pekin. ë Atëherë ishim 5 vetëm, tani është shtuar Arabia Saudite, kërkon Argentina, Turqia nuk pranoi. Atëherë mm -hmm. ndalim pak më vonë te kjo. Por do të kuptojë gjë shumë e thjeshtë. Të gjitha pagesat në bot sot, në këtë moment që flasim ne, janë dhe bëhen nga 60 deri në 65% në dollar amerikan, nga 20 deri në 25% në euro dhe në 5% me yen japonez. Monedat e tjera, me gjithë respektin, mund të përdoren si të si t'ua marr mendja gjithë atyre që duan të hedhin në treg. Ani besoj se këto shifra janë shumë kokfort, në pjesë si anëndor, janë ndër, janë pjesë e hulumtimeve shumë serioze, kështu që është një një flusk shumë e rrezikshme, do të sepse lind pyetje shumë e thjeshtë. Moneda e Arabisë Saudite me gjithë pasuritë të mëdha të naftës që të Cila ka... është kush e din fund fundit? Ma morët nga goja, thonë se ka. Sa është e konvertueshme në tregjet globale? Aty kur lëviz paraja. Kur është juani kinez, më që un jam marr. Ka filluar të jetë i konvertueshëm në tregjet botërore mbas vitit 1996 pra mas luftës së Dhe këto ju a them me përgjithësi plot. Sepse kam e e që statistikë që? dhe studim për monedat për pesot e Brazilit, nuk e di si quhet monedha apo të Argjentinës apo tjetër. Tani, imagjinoni çfarë borxhit të tëmëshëm të, të bronchimirë kanë këto shtete. Madje u shkrua deri pak muajsh, gati sa nuk u shpall faliment shtetëror në Argjentinë. E çfarë probleme shpate vetë Brazili që si shteti më i madh Dhe në Argjentinë zgjodhen këtë që zgjodhen si president. Nuk ka problem, është e drejta çdo populli posibu, të zgjedhë udhëhecin që dëshiron, nuk po pra forcoja, nuk... po për forcoja. Është e drejtë ajo që thatë, por të oh, kuptojmë oh. diçka shumë thjesht. Më kujtohet një shprehje e bukur që Wolfgang Schäuble, ish ministri i Gjermanisë financave, i tha kryeministit grek Cipras, pasi u bën ato rumujt e mëdha në Greqi, pasi u bën një referendum në thonjë zati që a duhet të paguim borxhin apo jo, me demokraci fiton populli, nuk paguajm, le të paguaj kush doj për ne, që ishin disa gjëra pa imagjinueshme dhe shojbri që i thot uh, mirë se politik tha, tani erdhi kohë të zgjohesh nga gjumi dhe të pranosh realitetin. E, e, thash pak më bukur. Shumë bukur. <laughs> kështu që se a tha, në, ja tha, ja ka thënë në mënyrë shumë më të rëndë. Thonë që kështu që për, pse e themi këtë? Realiteti është ky. Mm. I pëlqen, nuk na pëlqen, është ky. Që nga epoka Bretton Woods, e vitit 1944, s'kishte mbaruar akoma lufta para botro, botrore, më falni, dytë botërore, Dhe financiarët më të mëdhtë botës u më mlodhën afër Washingtonit. Dhe të themelonin në New Hampshire, më falni, të themelonin një, një rend të ri botror financiar fillimisht. Akoma po vriteshin njerëz nga lufta, ato po mendonin si dhe, si ta ndërtonin botën e së ardhmes. Shikon çfarë avancimi. Imagjinoni tani Çfarë investimi duhet, çfarë logjike shumë e shum ftohtë duhet për të sfiduar këtë realitet, nëse dëshiron ta sfidosh gjithmonë. Pra nuk ka hapësirë për një rend të ri botëror, të paktën në të ardhmen afatshme. Për momentin për mendimin tim, për, për për momentin jo, jo, për mua mm -hmm. sepse është shumë e dukshme, besoj. Por e, edhe për 20 vite të ardhme mendoj unë, është është pak e vështirë. Jo e pamundur, sepse ndonjëherë gjërat në këtë botë ndryshojnë shumë shpejt, për shkak të një raportit siyas që kam studiuar në në vitet 80 thoshte që ë, është e pritshme që Bashkimi Sovjetik do rënohet, do bjerë nga skemën e nevojë të luftojmë, ndonëse ato kishin të drejt, po do rënohet ndër nga fundi i viteve 90. Ndodhi që atë rënimi që në 89-ën, 90-ën, 91-ën ngushtëti u shpërbë. Pa shkrepë për perëndimin një fishek zjarr, mm -hmm. jo më një bombë. Mm -hmm. Kështu që edhe në rastin konkret, dhe, shtetet bien dhe ngrihen si pasojë aftësisë së tyre për të për të mbajtur mirë ekonominë e vendit tyre. Bashkimi Sovjetik nuk ra ishte në luftë globale. Luftë globale ishte me shtetet e bashkuara në Angles, por nuk ishte në luftë globale të të nxehtë me ushtarë marr. Edhe pse në përplasje me superfuqive janë bërë mish për top vende të dyta dhe të treta. Ato me njëri tjetrin asnjëherë nuk janë përplasur. U përplasën ideologjikisht, ekonomikisht me gjithë. gjitha. Dhe kush do fitonte këtë gar, pa dyshim që do fitonte dhe luftë dhe, dhe do vendoste rregullin e vet në rendin e ribotror. Dhe është një shprehje që është shikon në të mëjet fakt, në të mëjet, nga një kërminisër jashtë zakonë dhe diplomat jashtë zakonë që e Meternik, që e von, Metternich, që thoshte, fitusit kanë gjithmon drejt, edhe kërë i kanë gabim, përsa koj që janë fituas. Shtu që është shumë mirë të jemi të logikë me këmë në tokë, të shohim gjëratë si që janë, jo si që, na, si që dërëna përqente të ishin, dhe kjo në bërë më të sigurët të kuptosh realitetën në vend më të sigurt. Shumë ja. te... e mençur ja. Vërtet. Besoj se po inshallah kuptohet ashtu si duhet. <gjell> pa, pa, pa tjetër. Ë <gjell> uh, brenda këtij parit, parë të ashtu si ç'është, ë u uh, përmendë Bashkimi Sovjetik dhe vimtë Rusia sotme. ë uh, më ka bërë personalisht për shtypje, por kam lexuar pastaj edhe disa uh, temi vrojtues të situatës gjeopolitike dhe posaçërisht të luftës në Ukrainë ku kemi vazhdimisht në mënyrë të përsëritur ministra të brendshëm të vendeve të NATO-s dhe nganjëherë vetë NATO, të cilët përsëritin alarmizëm që Rusia do sulmoi NATO-n, Rusia do pushtojë Europën. Ë uh, Rusia po vuan shumë në Ukrainë. Disa mendojnë që Rusia nuk do arritë të pushtonte dot as Poloninë, e cila mbart si fortaleza e Europës edhe për dhe madje pas i dokumentari ishte gati që sharake, ata kishin pionier të armatosur, i shi e fmiët, toddlers, në, po shpolakët, po, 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 laget, po, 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 po kishin në uh, kampe zbori, si që bëshin të ne, <laughs> vetëm se ishte argëtu se të shi e fmi pra arën, pra në arën vëtë vërteta. Kështu që ishin në, uh, uh, ishin, letë themi, nuk po vje një gje u femizmi në duhur, nda nuk po e thema s'fjallën, si rridoj. Dhe, duke të vështirë duke pasur parasysh ku ndodhet në Ukrainë, aq më tepër të imagjinosh ju e dini më mirë dhe keni studiuar që mund të kesh teknologjinë më përparuar në botë që nuk është rasti i Rusisë, po uh, duhet të kesh uh, pavën këpucët, shuz, këmbët në një tele, çizmja, çizmja, çizmja. Kto thoshte Stalini? Po. Sistemi jon do jetë aty ku vendos çizmën ushtari sovjetik thoshte. Është vërtet? Është vërtet kjo që thatë? Polakët janë një popull jashtëzakonshëm, është një popull që ka mbijetuar. Imagjinoni mes dy luanëve, një ujku, një ujë, jo luan, se më s'ka vëro po, një ujku të tmerrshëm siç është Gjermania dhe, ose ish Prusia. Dhe Rusia nga ana tjetër, are you Rus? Dhe kanë mbijetuar, mos harron është një popull që ka një eksperiencë shumë tragjike në histori, është është coptuar katër herë, katër herë është dhukur nga harta. Imagjinoni çfarë eksperiencë kanë ata dhe kanë bjetuar në këtë si të punë sandwich, një sandwich mes një ujku dhe një ariu që kërkonin se mund gjithmonë të ashqyënin. Njëri nga përëndimit tjetër, nga, tjetër nga lindja. Dhe polakët e kam, e kam përvuar fort në kurizën e tyre, është do thotë kesh edhe njërin push, pushtuos edhe pushtuosin tjetër. Dhe kanë heqër jash zakonin shumë. Dhe kjo i ka bërë më të mënqër. Se ratë ujku në kanë me vete ama, vetë Mariu ariu është për ban. Dhe nuk është dhe polakët, po a ka realisht bazë të besohet se Putin i vetë për gënjeshtroi dhe madje po qeshte tha e kuptonin se deklaratash pa kuptim pasha, ta janë kjo kër... dhe pati shumë që ran dakord Rusia do tentoj të, të pushtoj Europën do më thonë kjo është fantastike <laughs> <laughs> Ash jemi në emision dhe do të por <laughs> jo ja. Rusia për mendimin tim bën një keq llogaritë shumë të madhe. Kam thënë edhe atëherë kur filloi lukur vetë kolegtuaj më kanë ftuar për diskutuar Media, përse, përket, uh, lufës në media për sa i përket luftës në Ukrainë. Është një keq logaritë shumë shumë e madhe. Sepse imagjinoni një shtet si Rusia, një shtet gjigant, është shteti më i madh sipërfaqen më të madhe në botë. Por që kishte buxhet uh, 200 miliard dollar më pak se Italia. Imagjinoni pa dhe fillon një luftë në shkallë të gjerë. Është ajo që mua më nxit në si studios është që gjithmonë kam kërkuar, por nuk e kam gjetur shikoja se un kam edhe në institut të historisë ju thon kolegët më ngacmojnë më thon ti postpeanën ekonomike nuk e quan për studimin. Ah, kam dashur të shikoj në fakt si ka qenë puna e investimeve që nga kohë e Bashkimit Sovjetik në Ukrainë dhe sa borxhe i ka patur Ukraina që në koha Rusisë që nga kohë e Bashkimit Sovjetik apo gjatë viteve 90 nuk kam arritur të gjej, edhe pse kam kërkuar dhe me kolegët mi nga në Amerikë, në Kinë, në Evropë, nuk kam gjetur një një statistikë apo një studim, një artikull kërkimor profesional shkencor që të më japë një një pasion, një, një panoramë shumë shumë specifike për të dhënë edhe shumë përgjigje përse për sa i përket këtij konflikti, sepse gjithmonë ka qenë shkaktari ekonomik a që ka filluar për leshin armatosur mes dy qoftë dhe dy individëve mm -hmm. apo shteteve. Kështu që nuk e kam arritur ta gjej këtë, por ama ka gjetur një rast interesant që Bielorusia që është quhet sot aleati më i ngushtë i Rusisë, i ka Rusisë gati 200 miliard dollar borxhe. Po arrita ta gjej. 170 deri 190 vjet. Friends with benefits. Po Friends with benefits më, por bëri përshtypje një deklaratë presidentit Putin, që tha se risoldi këtë punën e borxheve. Ëh dhe mos harrojmë polakët, tha, për ta thënë pak aty që që nga koha e Stalinit i kanë borxhë rusisë 800 miliard dollar. Por nuk paraqiti asnjë dokument. Kështu që duhet marr me rezervë. Ai kuptoi. Nuk pati asnjë deklarat për ta kundërshtuar pak më sa më sa dëgjova unë, nuk pati asnjë deklarat për ta kundërshtuar nga Polonia, nga Varshava zyrtare. Por këtë tha. Ëh. Mm. do thotë Në ndonjëherë historia përsëritet në mënyrë çuditshme. Për shembull, kur ka ndodhur krizat e madhe në gjysmën e dytë të viteve 50, përse shembull, kam shkruar edhe tek librimi i fundit. Kriza polake dhe tetori hungarez. Tetor nëntori hungarez, tragjedia hungareze. E, e dini sa borxhe kishte Polonia dhe Hungaria Bashkimin Sovjetik që dhe? Polonia sa? e kishte gati 1 miliard. Hungaria pak më pak. Serioze. Nuk ndër kur kam parë letrat. Por çu do thot? Shikoni gjithmonë interesin ekonomik anën e komisë si shtorte presidenti Clinton is the is the economist juvet. Është është ekonomia o budalla. Gjithmonë është ajo. Ai është mm -hmm. qendra rreth të cilës rrotullohen gjërat. Kjo është shumë serioz sepse puna e borxheve mes shteteve, prandaj edhe kur thon folën pak për Kinën, që thon kujdes kur blen borxhin me borx, kur des kur merr borx për të investuar dhe nuk e mundsi ta kthesh atë borx, sepse investimi që po bën ti nuk do të jap jashtë të ardhurë për të shlyer borxhin dhe për të arritur standardin. Prandaj do të pas shtetet do të do të jenë të qeverisë gjithmonë nga njerëz të logjikshëm për të kuptuar që do të shtrinë këmbët ai sa kanë organin, jo më shumë. Ja, ju më dërguat në fakt keni botuar 3 libra Po. Mund të përmendni shkurtimisht për Po, referens. janë mos shumë të janë libra të, luft, të luftës të kohës luftës sot, ë njëra për cilën ka qenë ë e, e, e sigurisht para 10 vjetësh studimi doktoral, për sa i përket marrën në shqiptar o kineze. Pastaj libra me dokumenta kur kur janë kam shfaqur edhe bisedime shumë sekrete të asaj kohe me udhëheqësve shqiptar dhe udhëheqësve kinezë. Libri i fundit që ka bër Ka padu debat, ka qenë ky fundit që është 54 60, që ka qenë vitet e fundit të Shqipërisë së paizoluar, do të thonë nga perëndimi i izoluar, por jo nga lindja. Mhm. Mm -hmm. Atë ka ja marr jashtëzakonisht shumë pikësh me këtë problem në borxheve. Sepse gjithmonë mua më ka bërë përshtypje, okay, okay, e, e kuptoj fare mirë edhe militantizmin e verbër. E kuptoj fare mirë edhe çmendurinë e dashurisë së pakufishme ndaj udhëhecit. Jan okay. Mendja njerëzore është gjë e çuditshme, por e pranueshme por ama gjithmonë mua më ka bërë përshtypje si ka mundësi që ky sistem jetojë gjatë. Sa 45 vjet janë 45 vjet. Dhe nga hulumtimi shumë i thelluar që bëra më rezulton që borxhet e Shqipërisë kanë qenë marramëndse ndaj shteteve të kampit socialist, ndaj Bashkimit Sovjetik në veçantë dhe pastaj pa diskutim ndaj Republikës Popullore të Kinës që kanë qenë në katastrofike për ekonominë e këtij vendi. Dhe, dhe, totalisht për, të pa përballushur. Mande mund të themi rast që kam shkruar tek libri i fundit që Bashkimi Sovetik u duk sikur i fali një pjesë të bordeve Shqipërisë, por me një ndryshim, pasi Enver Hoxha bën një keq llogaritje shumë të madhe. Por që i doli mirë, sepse i ruajti pushtetin në vitin 1960, Bashkimi Sovetik i ndryshoi kursin e rublës së Shqipërisë, i vuri një zero mbrapa dhe Shqipëria është detyruar të paguajë deri gati herë 10 borxhet që kanë marrë nga Bashkimi Sovetik, dhe ato borxhe që i kishte falur sigurisht do të ishte ngadalë disa për tyre, por deri në fund vitit të luftës së thotë nuk i ka shlyer të gjitha. Si ka shlyer ditë? Pra i kemi te teknikisht nuk e di a janë shlyer të gjitha sepse duhet të kemë akses, nëse do të bëj një studim shumë se specifik, do të kemë akses pastaj në vitet 90, në vitet 2000 që janë të klasifikuar ende. Kështu që nuk mund t'ju jap një përgjigje shumë vetëm kanë pyetur, edhe kolegu kanë pyetur çfarë është bër. i them po më deklasifikua ti ato <laughs> e bëj studimin. Bëj pyetje teknike atëre. Uh, uh, trashëgimin, trashëgimin. Ëh. Uh -huh e ka Rusia të bashkimit sovjetik sa i takon në sferës financiare apo është pak më komplikuar se kaq? Mendoj se është goxha më e komplikuar, shumë më e komplikuar mendje. Sepse do të kuptojmë diçka, bashkimi sovjetik përveç forcës, që ishte patjetër, do të mbante edhe me para, edhe me financë të hmm. gjashtë me republikat e tjera, nga Moldavia deri në Kazakistan. Qërt. Apo jo. Kështu që ato është shpërb ato u shpërbën pa shkrepër një pushk pa një luftë civile, pa gjak, pa ashtu. E keni bërë ndonjëherë pyetëm si ra muri Berlinin ta shkollaj? Aq thjesht. Ka hulumtime të vonë, Gjermania ka paguar Bashkimin sovetik në form ndihmash shuhaj 100 miliard deutsche mark. Por kam parë këtë shifër, kam thonë. Ka një ka një shpjegim gjithçka. E qartë. Kështu që si u shpërbë Bashkimi Sovjetik pa luftë civile të tmerrshme, sa duhesh si ra muri Berlinit që pushkatoheshë vetëm ta mendoje që do ta kaloj, do ta kaloj dhe sa e sa viktima janë vrarë pa paralajmërim do për ta kaluar të mur në mënyrë të paligjshme nga lindja drejt perëndimit për në kërkim të një jete më të mirë, janë vrarë në vend nga rojet kufitare, pa paralajmërim, çdo që kape, Dhe ai mur ra sa hapë mbyllsit. Një natë e bukur tetori të vitit 1989, Do të thënë, më falni, nëntorit të 1989, kështu që është e shpjegueshme çdo gjë. Gjithçka varet sa din shtetet udhëhecit ta menaxhojnë ekonominë e vendeve të tyre. Sigurisht, gjithmonë do ketë dallime, gjithmonë do ketë vende të pasur, vende të varfër, vende të dobët, vende të fortë. E mira është që kur je vend jo i madh, të mbash mesin. Ju keni studiuar në Kinë, keni studuar disa vjet atje. Ja? Jo disa vjet, po thon pati një problem se shpërtheu pandemia dhe në një speci specializim që <gjë> do mbyllën shumë gjëra, por te ky specializimi specifik kam qenë bile tek universiteti që ka themeluar vetë shumë online, i shkrimënis i Kinës që aty do krijonte teknikë që do punonin në e Financave dhe të Ekonomisë. Kështu që në mënyrë të padiskutueshme ishte një problem i madh ajo pjesë e mbylljes. Por me gjithë unë të unë arritë ati marrë ato që farë më, dhe, që farë më dushin, librat, artikuj të dur, ishte pa mundu të hyje në për arkiva, edhe në 2017 kërë kanë qenë. E kemi studuar gjumë jo, do të rrish më shumë se një vit, do të rrish gati më shumë se tre vjetë madje. Se që kanë qenë ato studentës shqiptarë që ju shkuan për shkollë në kinë, filluan pa po, është gjuhë shumë e vështirë, sepse është një gjuhë me një strukturë komplet tjetër nga jo që imi mësuar ne, këshu që kërkon <laughs> E, një përqendrim shumë më të madh dhe vullnet shumë herë më të fortë <laughs> <Zënë> se <së> sa mëso është lipot <laughs> <shumë të> europian. <laughs> Jus, ju ju garantoj që kaluar prapë fare kohë atje dhe pse e ndërpreu ndë, aventurën pandemia po jo si ishte aventura ishte studim <laughs> aventur po, po ja po ja vlera më më romantike ndoshta <laughs> se çka <shka> pasur <laughs> po si ishte përjetimi unë skam qenë asnjëherë domethënë as nazis s'kam qenë kur në fakt e kam uh, kam vendosur ta kultivoj si ëndër që ti mbush mendin vetë se ti investoj çka. Po S Së është larkë, të tërë avion. <laughs> të tërë avion, është nuk që e ka larkë, ja. Nuk që si e ka ishte... larkë. Si ishe të jetoj atje, të që në tishe fizikisht, si funksionot e stilje të tesës, për jetim personal. A, për jetim personal. Njërë të shumë të dashur, shumë të komunikushëm, si më suazës, pa të brënda regullave, popullë shumë punëtorë, që nuk, Pekini për shumë, është një qyta që nuk pushon të gjithmonë në lëvizje. A dhe qytetet e tjera, Vuhani, kur, fillaj, edhe dhe kur filloi ato që un kam qenë para pandemisë, gjithmonë. A dhe ishin qytet qytete shumë në lëvizje, ishin një ishin qytete shumë më shumë dinamizëm, shtete që kishin arritur një prosperitet të qëndrueshëm ekonomik. Ë e kisha shumë problem pak ushqimin, madje shumë problem të madh ushqimin, thashin të gjithë që në Kinë kur shkon shondosh të ha shumë se i kanë gjirot shumë të rënda, shumë pika me shumë indyr, më shumë yndyre këtu më radh un udopsova <laughs> dobsova më shumë kur e atje, kështu që e kisha problem të përshtatesha thjesht ushqimit vetëm. Me shijet lokale. Me shijet edhe. lokale e kisha vërtet shumë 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 problematike këtë gjë. A Posiprasp... shumë kolegë të tjerë europian që ishim aty nga që ishin kolegë të mi nga universitetet, nga akademitë e Europës që ishim atje, edhe ato me përjashtim të atyre që kishin qenë më përpara dhe që ishin mësuar, unë fillimisht atë në 2017 unë kisha totalisht pa mundur të mësosha me ushqimin. Gjithdo që tjetë ishë shumë mirë, por ushqimin unë kisha shumë problem. Jash zakonisht problem. Shtilë komike. <laughs> <laughs> jo, <Ja>, është e vërtetë. Edhe, <laughs> do të thonë ushqimi kinez shumë i përhapur nëpër botë, është e vërtet. Por nuk ushqimi... ndoshta është ushqim kinez për njerëz bash. me shumë zor mësova të përdorësh kopinë. Mm. Si aty ha të shikonin, jo me shumë dashamirësi nëse përdore pirunën në apo fikën, edhe pse unë arrita të gjej një restorant evropian atje. Që po po, arrita të <laughs> gjej në gjithatë Pekin. Arrita ta gjë, ishte ishte shumë afër sheshit të Nanmen, ngjitu me sheshin të Nanmen, aty ku ishte ta akademi, sedia qendrore e Akademisë së Shkencave Shoqërore ku un kam qenë. Kështu që arrita Por, arrita të jetoja. Arabe turqë kështu siç kanë në Europë, nuk nuk gjetën në një selim në një në një qa, në një çamilet. Ja, po pastaj në Stamboll, pastaj jo lëshova ushtrim me zotë, mora biletova pastaj nga kur u ktheva. Po transporti si funksionon aty dhe duke parë thjesht dokumentar dhe Shë lagje të tëra që një lagje është disa qytetet më dhaja europiane po dhe... Po për është gati 25 milion banor, pak të në atëherë të ne mund keshku të keshku dhe 28. Atëherë ishte një qytet, për shumë brënda Pekinë për shkuar në aeroport me avion, ishte 25 minuta brënda Pekinit. 25 minuta në shkojmë, ke kemi në arritë në Stambol, gati. Shë që... Do të thotë me avion brenda. Brenda Pekin me avion 45 minuta. Do të sa hyje në sipërfaqen ajrore të Pekinit ishte 45 minuta me avion. Ë, po aty funksionon shumë mirë të gjitha transporti urban, metroja pa diskutim. Metroja është ndërtuar në korrekord për ndër të lojrave olimpike të, të vitit 2008 sepse do vinin me miliona miliona sportdashës atje për ndjekur lojrat olimpike dhe aty Kina pati një zhvillim të jashtëzakonshëm ekonomik. Aty u rrit shumë GDP-ja për herë të parë më duket se kaloi 12%. Për herë të parë në vit. Kështu që ato kanë nisur jashtëzakonisht thash kanë këto uh, fluctuation që quhet në anglisht, këto luhatjet ë uh, mes anës lindore dhe anës perëndimore, anës kontinentale, që do të gjenë mënyrën dhe mjetët uh, për të balansuar. Ndushë, po nuk regulove, thot një fjallurët, uh, punët brënda shpistë tënde, më së pritë regulosh punët e botës, sepse, thash, kur ka, kur ka kriza në botë, merën telefon në uh, Washingtoni pari Bruxelles i dyti. Tjerët nuk, nuk merën telefon për zgjithur halët. Shqo që për të qenë pjesë e kësa lojtë që të marsh për gjithësin për kace, si fuqie male, si super fuqi, patjetër që do të kesh një herë në radhë parë të konsoliduar standardin brenda shtëpisë tënde. Pastaj standardin e botës. Zotë Brishu, faleminderit. Ishte kënaqësi. Shumë kënaqësi për ne. Faleminderit. Faleminderit.